gjithë, mirë se erdhën në kanalin tim në YouTube. Mua më quajnë Kreshnik dhe jam nga qyteti Pogradecit. Dhe sot do të ndaj me ju një nga recetat e mia të preferuara gjatë kohës që un kam jetuar në Shqipëri, dhe ajo është tas kebab. Tas kebabi ka qenë një nga gjërat që kam konsumuar më shumë kur kam qenë fëmijë, edhe sot e kësaj dite. Por arsyeja pse un po e ndaj këtë recetë me ju është sepse kam shumë nostalgji gjatë gjithë kohës që kam jetuar në Shqipëri. Mbaj mend un kur seja lekët për 2-3 ditë, derisa të kisha mjaftueshëm lek për të paguar për një tas kebab, shkoja me shokët e mi në një nga lokalet aty përreth në qytetin Pogradecit, edhe shkonim dhe konsumonim tas kebab, biles mirnim edhe një shishe verë me vete kur hynim atje brenda dhe kënaqeshim. Plus që kjo recetë është shumë e shijshme dhe jam i sigurt që pothuajse çdo familje shqiptare e gatuan ose e ka gatuar njërë këtë recetë. Kështu që pa mbru kohë, le të fillojmë edhe të përgatitim recetën. Por pa filluar recetën, në qoftë se jeni këtu për herë të parë, ju lutem konsideroni të bëni një like dhe një subscribe kanalit, sepse më ndihmon edhe më motivon të bëj akoma më shumë video. Kështu që le të fillojmë edhe të përgatitim tas kebabin. Okay, dashur miq, përpara se të fillojmë të gatuojmë dhe të përveshim mëngët dhe të hyjmë punën, si i themi ne nga ana tona, doja të ndaja diçka me ju, që ka të bëjë me të qenit suksesshëm në kuzhinë. Këtë gjë e kam mësuar për më shumë se 13 vite që punoj si kuzhinier dhe si shef në Shtetet e Bashkuara, dhe në qoftë se është një gjë që e kam mësuar nga shefat francez, është mise en place, që do të thotë në shqip çdo gjë në vendin e vet. Dhe kjo që shikoni përpara është pasqyra e asaj që sapo thash, çdo gjë në vendin e vet. Ti kesh gjërat gati përpara se të fillosh gatimin, kështu që le të fillojmë dhe të shikojmë ingredientet që na duhen për këtë recetë. Për 4-5 veta do na duhet 1 kg mish lope tul, 2 litra ujë, 3 lugë vaj, 200 ml verë bardhë, mund të përdorësh edhe verë të kuqe, 3 lugë salcë domate, 2 kokra qepë të mëdhaja, 1 domate e grirë rende dhe 3 lugë ose 30 gram miell, 1 lugë piper i kuq, 1 lugë piper i zi, 2-3 gjethe dafine, pak krip, edhe 8-10 kokra hudre që do të shtypen më pas. Do na duhet edhe një tenxhere, që sa më i trashti jetë fundi të tenxheres aq më mirë, sepse ndihmon që të mos digjet qepa ose mishi kur jemi duke kavërdisur. Atëherë le të fillojmë përgatitjen e tas kebabit. Ndizni sobën deri tek nxehtësia më e madhe që ka, edhe hidhini gati 3 lugë vaj brenda në tenxhere. Aty kujdes hidhni edhe mishin, edhe avash avash hapi me një lugë druri në të gjithë sipërfaqen e tenxheres. Hidhini krip. Arsyeja pse do t'i hedhësh krip në fillim është sepse mishi ka shumë të vështirë ta marri kripën thjesht nga lëngu i gjellës ose i supës, kështu që duhet t'i hedhni gjatë gatimit krip. Në një tigan të vogël përgatisni miellin që do na duhet për tas kebabin, ose mund ta përgatitësh si kjo këtu që kam në tepsi, e përgatit shumë herë më përpara edhe e mban në një vazo, ose mund ta bësh në moment siç po bëj unë tani në një tigan. Avash avash duhet të rrini aty edhe ta trazoni gjatë gjithë kohës që të mos i digjet. Kjo është pothuajse gati e bërë. Kjo është domethënë ngjyra që duhet të ketë përafërsisht, nuk duhet ta kesh më të bardhë ose më të errët. Sa po të ketë arritur ngjyrën e dur, atëherë me kujdes do ta siti miellin në një bol që të kapim të gjitha këto kokrizat e bardha që nuk na duhen brenda në gjellë. Hidhi ato edhe në të njëjtën kohë duhet kemi vëmendjen tek mishi. Mishin do ta hedhim vetë në fillim pa qepët sepse duhet i heqim shumicën e ujit që përmban. Nëse i shtojmë qepët edhe mishin në të njëjtën kohë, do bëhet si supë edhe nuk do marri ngjyrën e dur. Mishi duhet marri pak ngjyrë, domethënë sepse nuk ka shije. Kështu që pasi të kemi hequr mishin shumicën e ujit, atëherë do të shtojmë edhe qepët brenda, që të kavërdisim edhe qepët dhe të marrin edhe qepët pak ngjyrë. Siç e shikoni tani, domethënë është pothuajse gati, mishi ka marrë një lloj ngjyre edhe qepët, dhe është pothuajse gati t'i hedhim salcën e domates. Tani pasi i hedhim salcën e domates, duhet ta kavërdisim për 2 minuta, jo më shumë se 2 minuta, edhe pas asaj do t'i hedhim hudrën e shtypur. Do ta kavërdisim për jo më shumë se 1 minutë, sepse nëse e gatuajmë më shumë mund të rrezikojmë të djegim salcën e domates me qepët në fundin e tenxheres. Kështu që do t'i hedhim verën pas 1 minute, edhe do ta trazojmë sa për të shpëlar, si thua, fundin e tenxheres, edhe në këtë kohë do t'i hedhim ujin me miellin që e sitëm çfarë, miellin e pjekur, do t'ja hedhim tenxheres. Zakonisht unë preferoj t'i hedh lëng mishi në vend ujit, por sot nuk kisha lëng mishi dhe do t'i hedh thjesht ujë. Lëngu i mishit thjesht i jep akoma më shumë shije gjellës.
Atëherë le të hedhim miksin e ujit dhe miell të pjekur brenda në tenxhere dhe ta trazojmë derisa çdo gjë domethënë të jetë shpërndarë në mënyrë të njëtrajtshme. Dhe mbas kësaj ka radhën speci i kuq ose piperi kuq dhe këtu kemi gati një lugë gjelle spec kuq, do ta hedhim atë dhe mbas kësaj një domate të madhe të green rende edhe gati një lugë kafeje me piper të zi. Edhe tre gjethëta fine. Mbasi ta trazojmë këtë mirë, do t'i hedhim edhe pjesën tjetër të mbetur të ujit, sepse atje un kisha vetëm 1 litër ujë dhe mbasi i hedhim pjesën tjetër të ujit, domethënë që na bën 2 litra në total. Dhe do ta sjellim gjellën në vlim. Siç e shikoni, kanë kaluar gati 25 minuta dhe gjella ka filluar të vloj. Ky është momenti kur ne duhet i ulim temperaturën dhe ta zjim nga dalë derisa mishi të zbutet. Tani kjo varet nga çfarë lloj mishi ti përdor. Ky mishi ka mund këtu, domethënë është mish nga pjesa e shpatullës të lopës dhe kjo mori gati 1 orë e 45 minuta në total që mishi të zbutej. Okay, të dashur miq, siç e shikoni, tasimapi është gati për të konsumuar dhe ka çeçi parë që po ma bën me sy dhe nuk po më shitej. Kështu që unë do t'i bëj qefin, do pres pak bukë dhe do shkoj ta shoqëroj. Në qofse po mendoni ku është receta, recetën e kam listuar poshtë under the video description. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, shpresoj ta provoni këtë recetë, është shumë e shijshme dhe në qofse keni ndonjë koment, ndonjë sugjerim, ju lutem lirni poshtë në komentet. Unë mirë pres. Mos harroni të bëni një like dhe subscribe videos dhe të shpërndani në social media. Faleminderit shumë për mbështetjen tuaj dhe do shihemi në videon tjetër.